thjesht pritjet e mija ju në konë që në ditët në vazhdim dhe më thonë këna me pas raporte shumë ma taferta, këna me adho njën i tjetrit hapsiren me njoft ma ofër njën i tjetrit e jo në ditën e tretë thjesht më distancu njën i pitjetrit. Ardisa mund të ndërrit lutem? Po. Pjesa distancimit që unë i kam thënë edhe profesorit në brëmë që po diskutonim, ka qënë thjesht për faktin sepse profesori e ka shprej shumë herë që mendon se unë po e marrë vëmëndin nga profesori. Dhe karakterim është ndërtuar në një mënyrë që unë vëmëndjen ja japë vetës edhe vëmëndjen e marrë nga vetja, dhe më thënë tek të tjeret. Nuk pretendoj që të m'japi vëmëndje dikush tjetër që unë të ngrihem. Ngrihem vetë, dhe më thënë, nuk kam nevoj për vëmëndjen e dikuj tjetër. Dhe prandaj, unë e kam marrë një vendim që unë të distancohem nga profesori, që ky mos të mendoj se po m'jep vëmëndjen ky. E kush po t'jap vëmëndja? Si? Kush po t'jap vëmendja? Jo, nuk e dëshiroj vëmendjen që unë të ngrihem në shkallë të mia, të ma japi dikush. Okay. Pretendon që unë ta fitoj vetë, domethënë atë vëmendje, jo të ma japi dikush. Okej, okay, po. Juve, a e shesit vërtet këtë pëlqimin, të lutem prof, vetëm po du me dëgjuni arë juve, a e shesit këtë pëlqimin e profës ndaj teja të sinqert, apo mendon që mundet me qenë strategji e lojës ti? Ja kam thënë edhe profesori që çdo medalje i ka 2 anë, kështu që çdo gjë është e mundur që mund tjetë edhe pjesë strategjisë, por nuk e besoj që një strategji mund përfundoj deri në lotë. Unë të paktën nuk do e bëja. Pastaj në qovë se profesori arrin deri në atë masa strategjin e ti, dhe më thënë, për të kriju, për të marrë një vëmëndje nga publiku, apo nuk e di, dhe më thënë, që mund tjetë pjesë strategjisë, ta kalojnë lot i bjen që tjetë njëri i shtirur. Okej, okay, prof, a pa të diçka me thonë? Po, realisht, sa i përket me pjesës se une u kun heret, nuk mendoj nas një loj varianti. Përshkak se gjdo sen fillon ashta me shikim të parë, me pëlqim të parë, po përfundon ku e diju ne me një marrëdhënie, do më thonë të përhershme. Përfundon edhe pa marrëdhënie fare, s'do të gjë. Po, për pjesën e anës së sa... Pozitive, sepse ty të pëlqen gjithmonë që në lidhje me mua të marrësh anën pozitive dhe këtë drejtë, sepse çdo njeri do ta donte për dikën që ka pëlqim. Po duhet marrësh edhe anën tjetër, që mund të përfundoj... Pa asgjë, okay. Do të thonë, po na ndryshon jetë. Lutem.